Po. Faleminderit, fola edhe ti. Hajt. Shikti. E qytë që janë që shka ka met. Haj me det, haj. Ku qytë që janë që i pas në bo. Vallohi s'pata faj, ha, se pe lyp. Ku t'i këqyri këtë foto, u qyqet. Ja, kjo ka dërzu. Veç pjavanaj ka parët hoxhës. Haj me det, haj. Qysh i pas ka zgurgullu syt qyqja. Qëre. Pasha zoti si pas ka punë të mirë, het gjendjen la me pas ka. Nanush? Hajde aj lul. Qa u bo, mori qa ki, qa po murmuron? Me ka një ka fol? Me Beqen fola në telefon më thirri. Uhu, ani me Beqen. Shëti. Ty bem rifadia kur qysh sesh. Pse, qa ka? Ku me kon qysh qa ka mare? Po, te qa ka rifadia? Jo më kon katën hore këm bo. E për që e bo në hurë, qa po të zërë me bo hurë? Qysh qa po të zërë mëre për që ju ka shti me zërë në banes? Qa ka bo? Juve ty edhe mi kateshën që ju ka shti me zërë në banes, të vet atje. Është s'ke pas të nevoj mi ngre zhag mi që në banes atje. Ha, po jo, mori, se aj gore kena bo. Kush ka bo aj gore mëre? Mori, une me mamin kena bo aj gore, veç ta kena lujt. Po qfar me zori, mori, po shuj, ku? Kush më i ta kena lujt që e të fëllë mëj? O, nanosh, hajgare kena bo, tha me mamin, hajde a zabotëm, nanushin e zabotëm, edhe veç hajgare kena bo, nanosh. Me kanë më i pa bëni hajgare, jo me muni jem shku në katër atje s'kam lanë, zez pa i thonë Rifadis. Qysh mori e shku në katër, s'ke lonë zez pa i thonë Rifadis, a im vete te? Ja s'po keni me kanë me bo hajgare pa me mua? Na veç hajgare kena bo, thash, hajt t'ja luna pak nanushin se gruja sen s'na ka thonë veç, a, vim, apo vini me pikani kafe. Qy, që qëre mi qaj besa fotë qëre? Që që me e gruja? Ja ka dek, Rifa, që s'po li... Ka dek të thonë? Po livrit, mori? Po s'livrit sa fata? Ha. Amo, ti besa ka shti me zërë, aja apo vini me pikani kafe, hajt, se po vina. Po sha zoti si normal as ti, as e në una jute. Ju keni shlaj fit bre bat. Mori hajgare kena bo? Po ju do me kallëzu me që hajgare jam më mlamu me shku në katë atje s'kam lanë zez pa i thonë. Thash me si të ftyrë të poshtë, me si të për të lo, në rrëtësom se që ova. Kanë më e ke që rrëtësom? Rifen. Ka ka dalo e mi katesh. Qa Qysh? po bërtet, moj? Kush po bërtet më re? Moj po të një zoni atje? Olo, Unë që ma, po më olo. shumë shërdha. Po. Unë që është po foli. Moj, për jashtë po një zoni atë. Bishtu njët normal. Jo në mal për në banesë që tone po foli me rjeta. Edhe O, mos e nano, qa pas përziti. ke bo ti, qa pas ke bo? Laga, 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 laga. Qëre që pa ta mos më përziti mua në raporte me rjeta, mos e përzi në raporte vjehër re. Naj, të zish maj në toktër. Ti, çfarë doktori? Maj në toktër. Qika O, jam. të qika fal. jem, bre, po thet është qika jem. Se Oj, s'përzi ma, në po, qika jote. normal. Për ditë shtë ma nërhun qika jam, qika jam. se s'me Normal di qik loqkë se kom. Po Qika dhe, jam, moj, a, ka zot. lëz. Qysh, s'fat mja marrë më që më keni bo, më keni rrajt, më shkuj, kom thonë që një zezri pa Qa ti kena më i fajet në aty me një telefon me shku mi thirë? Se ke bo ashtu? Oj, mam, katun kë ka konë kjo e pas ka bo rifën hur atje, e ajo rifa si ti dhënot me nanushën, ajo bjem për toke smuët, se Po s'mune s'mu para gru me e nën. rati shbije sa më Se thirri. si gjon kur gjo, a e sa goj kish. Sem se gjon. Ti po më kallzon, e gjona se gjon, ti pe din, ma Po mirë t'ja tash. pitet zot më tërësone, unë që kësem me pitet zot. Kërkush po të the ty mos me dalë zot, pas ki nevojë ti më përzien raportet. Jo për zina në sytemi për vërteta. O, libre, Zoni kupqillës ka shku Nuk atje. kesh me këto partit na çështë të folën Po, gjithë, mare. Unë të nisha muj, bishtu nik normal do të vas. O ti jam shumë në Gjermani atje po i falni njëri tjetrin në vesh, na folëm çështë. Hajde, si shnit normal, bitte langsam. Qa po thet bre? po thet t'lut na qetëso, Po. ka dale. Se nuk është kjo normal. Se ti e me pe Gjermani e marrë më kallzu mu qa është normal, qa është normal. Po. Dhe dje se kon këtë hiç. Po. E qa kena bo na kësa se kon ti? Naj, Ti pa, pas ke rue, pas me me... rue, rede nuk. Kanë me ta rue, jo me ta rue, vëlla, veç me t'i hish kel, ma, me ta bo prapë. Naj, naj. Jo, jo, qëfar. O, nanush. Qyre, qker, Li. qyre. Po lebre se nanushi o që shto kjo s'merr vesh, li, hajt. Vesh i fol goja, rëg, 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 sens po del. Hajt, Edhe veç nanush, fol, hajt. qetësohu, qetësohu. Nëse ku nanush. e Qysh ma la, më ku e qëtësoja, te e pa pa të më të të dhonë shpirt të cëfish. Po hani dhe se në gjallët berifave se vnashti veç furi i ka adina e që ashtë është i havët. Qysh ma i fëre, ma i, unë jam shku e s'kom lonë zez, pa i thonë fëre. Po mori kush tha ty me shku mi thonë gjithçka? Unë nuk presën e më më thonë kërkosh i vendosjen e vetë për vete. Shete dhe Jo më shtit se më botë zeher të të më rajt. Si ti si nona jote. Kush ku këtë fjallë ja ka kallëzu atje, a? U shku të rifa. Rren. S'po keni me kam me bëj gore, po me mu. Ai, kena A po të kjeshet po, kur ta kërsas ja s'ta ka aty kryt ta dredhej. Vallaj atë. Vëllai ka nxënë që unë kur të mëse ta mori pasha Një zet. kate e shkit rrena e në konë. Po jam jam ngora vesh tash. U Rrena. Hajgare, bre kena bo, nanush, hajgare. A shko thuj Rifës hajgare kena bo. A e thi, pse thirë Rifën në telefon mi thonë, o i Rif, o i Rif, hajgare kena bo. Qysh më në telefon me thirr hajgore kena bo, po ti a je mirë në kry. Ju jeni mësu me telefon me kry këtë punë. Po e një qa me bo, nanush, qa po thu me bo? Me unë shkaj atje foli me ta. Ani shko, edhe thuj ato dyja, thuj kanë ba hajgare, musu i kanë rrejt, nanush, se nuk është e hishme kanë E rrejt. çaj thamë unë punë për mua tash. Thuj kanë ba hajgare ato dyja. Me hajgale, ne edhe bënë zet tani hajgale. Po veç ashtu, hajt kemi thonë qështu. Qa po thu ti, ta ma ti e bëne historikët. Po e qytë që janë që më ka gjetë, vë, me nëzim qelke sa boj me këto tash me, me edhe me ty. Nuk di tash, zgjedhë punën vetë që ki bo. Që ta lënë ndërë, ta tak, edhe me të bëtë që ka dushët. Po nanush, qa kem fajna që je shku ke bo belete? Ti je shku ke bo belet, s'kena bo na. Qysh më edhe po të dhe edhe s'kam faj. Jo, dhe nanush s'kena fajna, qa me t'bo tash? Qa me t'bo na ty që ti ha forët? Po se ka sefte që i ha forët. Një qeneri ka hongër, edhe qëto e. Psh, Hajt që kem, leje. Bani hajgare, bani, se pasha shpi dhe në s'kërë të më se damarin dhe ti ku më botë dëq, vesh për të kalzej. Hajt, ku po shkon? Hajt, Te rifa po shkaj më re, A të rifa, po hajt fola bëri rifës. të fola. faleminderit. E të rrim pak Hajt. Fola, për juve mi botë fola. None e bira ha të rrim. Po de hajt, Hajt, knash dhe që tash. po de po knaqëm, Shko hajt. te motra jote që atje. Hajt, fola rifës. Ik me mos kthehet le. Ec më rebolle. Po në qëfar të bu, po së rrena, po së rren, mërin katon aja që hajde se po dalim po pina kafe dhe na. Po, hajde. Disa vjena gërgju. Po, më i kush me pret gërgjulke, po dalim me pi kafe. Kush që i që unë mos e ka gjetë në i sene mjetë foj mu. Qysh i merr ajo senet nga të zemra, bre. Zdi që ka i koft, ha. Kush që i që unë. Oh. Po mirë u boe, oj, jam pa tue, oj, me mera dine, oj, jam pa tue, oj, me mera dine. Oj, e u bo puna, vala e fort e mire, oj, u bo puna, vala... Uh, me radine, more, kur erdhe këtu? Qysh më i kërë erdhe këta? A je normal ti? Po qysh me s'jam normal as këtë thangë rrota, qysh je me radi? Mirë jam. A ne hajde Po me. zotja e mirë. Qa me atë fotografi këtë të cëf, në fotografi që mi qaj beca ti të këcy këto? Leks jam kon, vallahi, leks veç u gëzova. Qa lishti me të këcy? O leks vallahi, me radi po, pe gëzimi që mu ke pujtu e thash t'jape në ram. Lashin me një Hajde, ora hin, binale, me. hin me tram. Jo të bof shnet bre me radi. Me paq. Që erdhe, vallahi, leks jam kon, me radi leks, më shej. Ma i leksh me mi qaj atë fotografi, beca si kur të cëf, ishe konta ku, ku që të me gjetë rifen, e të flugna. Gati kesh më radi mi ngre për ufla, pasha zëtë gati kesh, u lega më radi, më shaj të kati duarve, edhe kom. Qka më re? Për në vrëzë që më, që më the dhe tu që prashite, o Allah Ma i kote. s'po ta fajene, atë thëshin në shtini rifa me zërë. Ti thojshe më hinën me zor, nuk disha kuj mi besu. Pa me zor, me raditi do të mi besu metrës tone, e kini metër. Do t'i besu, veç vallaj së meta shty me të besu, se edhe ti p'i ndrron fjallë sa hati ta ketë. Jo, e bijën e ty s't'i ndrroj fjallë, t'i ndrroj Pasha Zotin veç po të kallzoj mos të më thej ke lule ta këna lu lojnë këna bo hajgare jo me ardhun e kisha menu që më ke rrejt. E, po, po ti mirë e kishe pas. Lulja, lulja, në gjithë do atë lulja. Qa ke rrëk me kitë setë në dorë? Mori setra mu ka teshë se ka harru e te orë në dum ja të shue. Allah ile më radi, qaj ati. Ha, Kona me çu. Mere që. Ti çmo, me nisën e që harrën e teshë në për halk pja bojnë e tash këtë. Po i bohna DHL-ën e asojna. Mere mori qëja se mu ka teshë, shpi se ki. Qova kape hope kalle. Qysh me kollë mori setrën e huaj, ej më radi vjen a batelosh, kush di sa evro i ka kushtu e ke shtrejt. A fort të kam kërset në sa evro ju ka bo. Pasha Zotin më radi që sot ditë këtu as nuk rruë dhe pas. Punë veç me t'ja bojtën e tesha, ku është e përpjetë veç dhe t'i harrane e në për halk. Jo të i benjet se kam. Ani bro, ani më radi, mu ka tesh e ki, vi. A je ma mirë tash ej qyqe? Kush qysh nuk jam, apet lekshtë jam. Pasha Zot, apet lekshtë mu ka lik. Jo po është vallaj, lekshtë ishe, çfarë të si dreq, po ti ndarë së mije. Pe gëzimi tënë më radi, se tha Beqa, po tha të në sen të keqe me metër tem nuk më pas. Kua Beqa? Oni me shuj qyqet nëse u flejtën, që të u qyqet. E pse s'po ka të ta hunë dres që i kryt. Po hine mrias, me ra dhe mria, hine mrias, më rrëke hushas. O, mos fale me ra, di se tha pa po shëj. Pse më i s'po ka të zërë, moj, pse më i pam qëtë që sa pozita është kësia që është? Po, u habita lyes, shka jev po, se i erdhës. Po, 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 na tha tani kur më thirrën telefon tash pasha Zoti pas kanë ngjitë Rifa, po. sa i së thirrë korë. Valla jo dhim ta tha mo bre Rif kështu mo se jeni mötra sa hajdisni sa prishni kur thash vesh me mötrën tem s'jom prish as një sekond një po ça e zë tash o shtenën po të shten me radi mos i nga mötra jem. Allah i la te shtine më thirra. Unë e vet. Që të rashë më shejt shpirtën më shejt kryet me radi. Mos më ba maj që sa farë mos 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 më të ligav. Mu ka sho kryt kur erdh pe atyne pe shperikave kish rryk në vrëz me radi e shështajtu e senet. Au. Një vend të naum. Ish bo vet. Në vrofta i zët veç noftin e kishin liru paj. Mas kesti që e kishin liru noftin. A di që i kanë shtajtu e na mësu me i shtajtu. Pa. Pa pse me liru maj noftin. E pse më radi kesh. Qysh maj pse pa kokerën komunikacion veç edhe liroj ata dhe dolim punë pa punë dhe të bëhet llugë. Jo me morë me pina me radi valloj shnet na bëhet naft mo. Ko sen ma mirë. Një bidon ujë 1,70 ish bo nafti 99 cent, tash llogarit e ma llogari kem me pi naft. Allah po pina me radi pe sëtë të mas po shkojna na dugoj pe blena kaj shësh në të. Edhe ka shkojna të por, tër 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 tër, se po na nim besa. Po Edhe dhezëm ka pak shqerë dhe për mas, pju. Edhe ngojna. Por dhe pesko me radi, si ja ke fuet, se pa qëta e vreduam. Edhe buka me radi, ta na ishën shtrajtu, ta na, ta na. Allah, me kanë ditë që të gjoj, të këcy ty bënë shaurë. O, po me radi, se se vo bone. 100 vjetë më dëk dhe i mrriva të të ka gjetë në i sen. Se me radi, a pes s'kam të rës, nogën të rëp, ma më ka hup krejt. Pe në vrezë tonë, që mësua kështu, aty e fas. Mos më bë qështu. Vallohe, me radi të e Unë edhe sjell në në herë mos ma merr ti mua për një me. Nuk jem mësu me radi. Nuk jem mësu. Se po shkoj se do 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 pasole kom shtije se ty bën pa bojnë bok atë cof edhe vetë uni. Që kesh të të vetë, që janë aty. Mirë janë të hadrejë si dyja që si të shpirtin ma kanë prue. Sen me dërë sprekën këtë në po m'dëhet. Qysh janë, po vjen rrina këtë të tona. Dejtë shkon e vera mo, e ka rëtona. Ku ma i ditë shkon pa e se ka njetë me shku e a penin pa e përjetësisht je marrë? O drisë që ja hongë përjetësin, hë. Rre me radi, rre se kë kë zatet, kë kë sari, kë kutesh. O, nuk muj se e kam që ta pasolem teret veç me kanë ditë që je mirë ty bëni sharë se u bona marakë i qyqe. Po nuk jam edhe mire me radi po për qeftonën që e pajtua me mue, se kë kë zatet, për shazete, për shie, shë lashme, apo më në flen, apo më në hana, se s'po Po çfarë flajt, dhe çfarë përllamit në atë ditën të bo hizmet aty në dy javë si pele, aty të jo bo në hizmet për më këtë vetja që marrë nuse edhe here. E qysh janë që të kanë bu rrugëtari, si vroftë zëtë të dy atë vro. E qyqe ka erdha, që ti parë dielli sot sefte dul kështu mirë. Pa. Qysh ish dole ajo makthirja, më e kish ik dimit, festan di që të. Ti kish si ta ta ka qik bre janë zifshin jo. Ma kthirja merone ta. Po pasha zoti. Po ça ka me qita ajo krejt trupnin e ko celulit një. Ha ha. Ty be se kërsit Celulit në ta ko krejt. Celulit një ajo ti kish si ka qik ka atë bre janë zifshin jo ora bilon lemin qysh si ardhë ke morre. Pa lëshkan tash janë të shklue si kanë hjeka për se me kuele me dimi vallanët e bëmë. Sot kërri poshtë që ashtu të cëlla ko, po kur nxehet edhe pak e del vera që dojnë me bë të shkreta. Dolën cëllak, krejt me na di deshën jashtë. Vallah edhe cëllak Ja, cëllak dolën. Që ka me tjetër. Qa ashtu tash? Qysh pa munën, qysh pa kanë ftyrë. Mos ju po qa bëshën s'mëj me na di me qyty, që është qysh e ka shkru zoti, që është mirë bëll makbullishin ta na onë. Po qa janë të mbo lulja me nëndë vetë, Allah rahmet boft. Po që ata jesa i valla me radi kur thesha, oj, me radi tu afru rosti, erë më siti, e ta pruni punën me radi, erë të tha, mere qike në Zulfijes, mere qike në Beslimit, Jo ta kalush jeme do të zbardh, jo ta kalush jeme do të modhe, jo ta kalush jem është në fakultet të dënusën e fakultetit, tha nga zona qyve më rënuesën e Prishtinës, ta kojti na në shkën, apo dën e Prishtinës, apo do fakultet krym, Qashtu kish qef ta kalushi më? apo dën edhe edhe sheherlike, që që të bënë, na përse sot muni Prishtina menuese, A, ta që, shehri. ajo së ko ma mirë si ke më pa të propozu ti, ajo farë gërloje po hiq më Allah hile. Pa që që po të bujnë ta sheherliket e Prishtinës, oj më radi. Se pa thua ajo ma mirë u kish dola, Qysh kish dolë më re, u kone, u kone a vetë, u kone praruane, u kone ma a vetë më radi me atë, që tash ta ka pru edhe, E vallahi njëjtë si në katën si në se shehrit si e katuni sa të njëjën do. Që ta ka pru tash edhe mu kateshën, qërë, do prishtinaliket hojnë tash, E bjen. për zhitin helli, ngrëk, ngrëk, të hojnë. Do e shenue se të shehrit, nusja jam, edhe të matë më radi kur nuk e harrej, kur i qeshën në tretën e ditës grove, krytë shadravan e kam nusën e Pleshtinës, nusën e ku morë me fakultet e me shkollë. Po kom ka naj mu e tre emna të kohë me marrë nuset Prishtinës, qa po menën ti? E pa që që tash atë bojnë? Prishtinë, Prishtinë që, këllo e ke më? për hunsh, vëlla. A tash ta ka pru edhe nonën, mjera metra për troptane. Se pak e po ta këto veç tash edhe nonën e saj me bojt atë e me bo hizmetën e. A po dolin ballë me rade? A që s'po dolin nuk knaqen, mu së marrin kërë, veç vetë po dolin, po knaqen, po kthehen, po lypin hizmet, Po shpirti do më ndalë. Edhe thash një Edhe ti këne na kishe pa të ligam na. Po ma më radi se jem lik, po do të be lego që ashtu të më ka shu të katës, po kena fërë. Vallahi s'po Lego më radi, lego! Vallahi po hjeku unë vetë, ai s'po kam qare pa u çu me Po bona i që sen. kur dojnë ata që afrove herë, një ka fshot një me fytin. Po ku me të beca. U qyq. Po që na më Dhe më radi. Po si ta kur gjo më thonë kjo Po çfarë qit një Allah i po më zëm lall. Shuj. Se si morën as me hongër as me pi. Pa ka rahat ka Po shuaj. marak sa kiti. Ma ma shuaj. Pa ka rahat me radi dil ka E mes ditë e dera për cillëm se jeca. Hajde. Hajde më të jam ka dole, hajde. Hë. Shuj se pa quhet. Jo be se valloj, kur po bje që shto më radi, po klapitës po syhe, ndaj vën për dorë, kur pe thiri, që është nuk qita sen lyes çka jam. Jo bre, jo s'ki nevojë. Hajde më radi o dha mor, selam. Hajde. Kam selam, del, del. Për të mirë, për të Mos mirë. mos me të forez hunt aty se pasha zoti kur pjetet. Për të mirë. Shëtaj. Hajde më tra jam. Më së qërë që më pajtu e për pasha zëtë e ngështë për t'jam, edhe me më sjell, me më bo vreda, me më bo këtë ushla, së qërë që më pajtu e më tra jam, edhe setën që tash edhe pak. Pasha zëtë nesër të më quja që shohës, më ka bo edhe marak, me ditë ka po shkyet që po bojnë, shohës nesër setën, bë vallohen. Që është kërhat që i qaj vere maft. Më e kërhat që zi, që së më lea me shkue, dhe me po shohen. Ngë, u të nxjeft fryma, të nxjeft. E që shtu pasha migjen, të sumet tjetër sen, veç me boa si farë. Qysh e, qysh për e besit gjithë, po herë që kam problem. O Arif! Shro be qa fshis, shro se ty be një të bo sen, po është. Gotë, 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 gotë. Ma ka dole vallë, Gotë. me thyen fyt, je po ha. Një mama bre se ti me atë nga ndresi telefonit të në ditën që edhe me miradin që po flet. Ha, Qa duhet me bo në fund? këtë fund. Po. Pishtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. O, këshomi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që do të mas kur kryet video me prej ka të farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë, të rë djolën. Të rë djolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gëtë, gëtë, gëtë. Qa duhet vra dhe aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuqe që është aj qysh e ka emnin ajo? Subscribe a? Sup edhe scrub e bëni aty? Qysh subscribe, që i të thonë e babgjysh? Po, tha subscribe. Subscribe! Subscribe, për i thëtë kë. Që po thu sup e scrub, vallohet. Jo, sup e scrub. Edhe gjermanisht. Unë e di a besh për i thëshën u boneren. Më harrane jo që jenë për joshta. Cili njeri bre që i të thonë? O jo bre njeri, ata që jenë për joshta me prek me bu u boneren. U boneren. Gjermanisht ka ka e. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren edhe tani vetë YouTube jau kallzon kur të qesëm në naj video të rejë. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pas o zëte. Po, sup edhe subscribe, po. Bane, mos harroni. E keni atë me të kuqe. Po, me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po, prekne, mos shëtoni, prekne së në qësh. Pa, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka kam me bo. Mos harroni e bo subscribe. Arif! Hej! Kush i shkymi dritat bre? Ta drita bes! Jo, ma pas ka, mi pas kam shilë sytë me plistar kishe u bo terr. O, aj shirë po qu se është. Tash të mos harroni. E bani super skrapa që. Edhe u bënirën. Mos harroni lëke se valloj pa pore është të besh, po thot djoli pa pore. Edhe na shyhe neve, kanë më kënaq. Dhe kanë më kënaq. Se, s'po më ja centirot kjo. Se kur s'ka ditë me ja centirot, a din? E, centirat ja ty. Pa e fëllesht.